Me sa duket, pra, do të tentohet të hyet me shkall nga dritaret. Pamje të drejtë për drejta njërë në kra ish kryeministri Berisha, i cili po qëndronë oborin se njës partiz demokratike, në anën tjetër shkalla që po vendoset nga protestuesit në pjesën ansore të se njës partiz demokratike. Do të vjoj me transmitimet, shikues dëruar, pas pak do tjetë bashkë me ju kolegja Nisita Tufa. Vazhdonit qëndroni me ne. Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, do të jemi bashkë në orët për gjithë transmetimit e drejtë për drejtë në News 24, deri pak qasë në parkën në shumë me kolegun Edvin Peqi, në një transmetim maraton, është ora 12:03 minuta, ku në fakt që për orës 12, ishte parashikuar se do të niste kjo protest kombëtare e thirrur nga zoti Berisha për para se listë partisë demokratike, por zhvillime ka nisur që prej orëve të para të mëngjesit dhe madje turma protestuesit kanë qënë orë më parë për para se listë partisë demokratike dhe kanë ndodhur një sër zhvillime të cilat ju keni ndikur hapa sapi në News 24. Ekrani është